Për shembull, një kohë gjatë nuk u marrë steret për më nejtë në kom. Po në atë kohë jam dok top, perfekt. Dhe këtë kanë menu që unë jam all in. Kom ushtru të ditën, qatë kohë ndoshta kom ushtru ma të spakti. Qërë qërë s'muni me ushtru shpinën, a ku të shkojsh kur kush s'nimon. Mos të ushtrojnë online, edhe mos morrin pi ave as një trenerit në Kosovë, sa as njëri për neve s'jem, mos morrin dieta. Shpesh e thojnë, po, unë menoj që kjo është mashtrimi i shekullit në fitness. Me qef i kisha lënë edhe pa bukat ata që mashtrojnë. Ajo fotot i ka të editu me krejt në Instagram. Qysh m'ja apo në treningun? How? Trenera ose kinjez, ose ato që kanë ushtru 2-3 muaj, ato e kom bo dhe vetë. Për shembull, një kohë gjatë nuk u marrë steret për më nejtë në kom. Po në atë kohë jam dok top, perfekt. Dhe këtë kanë menu që unë jam all in. Kom ushtru të ditën, qatë kohë ndoshta kom ushtru ma të spakti. Nuk mundet më konë këtë trupi mirë, këtë varet që ke bo trupin. Për shembull, unë ka ndodhë në kohën kur unë kom marrë steret, jam duk ndoshta mas bukri në botë. Edhe jam një që ashtu mas mirë në botë. Po në qatë kohë kom ushtru mas pakti, nuk ka konë formimi i trupit që shë dasht. Pra sy se ka punu diçka tjetër për mu jone. Dhe ta njerëz të gjykojnë që to është njëjtë sikur që lexojmë, që menojmë ose folim për një libër përveç përmes kapitullit që s'mundesh me ba ato asnjëherë. Trupi i mirë don kohë, don punë, don edhe trajneri i mirë. Unë shpesh e kom thonë Maradona ka qenë lojtari më i mirë në botë, po ka qenë trajneri më i dobët në botë. Shumë njerëz po punojnë edhe unë e kom pa kohëve të fundit, për shembull, kolegë të mi, krejt qesin në TikTok ose në Instagram, qërë qërë s'muni me ushtru shpinën, a ku të shkojsh kur kush s'nimon. Po, jo. Kjo është gabimi më i madh në botë. Do më thonë, ai po del për të nimon në rrjetet sociale për me bo emën ose me fitu naj klikim ose naj disa morën edhe pare pja asaj pune që është gabim, a kur shkojsh të ka live në sallë, s'merret me ty hiç. Kjo është poshtësi. Për arsye se na ekzistojmë prej juve. Do më thonë, gjithçka e jona varet të një klient, ose del, kallzojnë, për shembull, që bëhet këtë trening, që bëhet këtë trening, ta shan ai trening tondin, ta bën ato, ai vetë kur asnjë klient s'ja ki pa. A din, do më thonë, unë që shesha është, ti varesh sa emisione tua ti ki bo. Ti e vlen qaq sa emisione i ki bo dhe sa kanë ble emisionet dhe kanë e ki pas mysafir. Një këngëtar varet sa këngë i ka, se sa albume i ka. Një mësus sa nxënësa të mirë i ka qitë. Edhe na Edhe sa e varemi. përmendin. Po, na, sakt. Edhe na varemi sa klientat tonë ja u kemi ndryshu trupin ose kina mujt përafërsisht me ja ndryshu edhe jetën. Për arsye se kur nihet mirë, nihet ato, që kjo puna jonë. A ke që të u punu, që ato që do është me të lidh më herët, se unë menoj që ja u kom borxh njerëzve të ri, sidomos mos përdorin sanën që s'duhet, mos përdorin pa u konsultu me mjek, mos të ushtrojnë online, edhe mos morrin pi ave as një trenerit në Kosovë, sa as njëri pi neve s'jem, mos morrin dieta. Janë të morë dieta shablon, ato e dieta pi Google Translate, do më thënë me një dietë i shpërndan 50 vende dhe ja u merr paret, por shumë seriozisht unë menoj që është mashtrimi më i madh ose shpesh e thojnë, po, unë menoj që ky është mashtrimi i shekullit në fitness. Treningu online edhe dietat. Seriozisht nuk jemi, unë s'njoh ndaj trener në Kosovë që është që din edhe me ap dieta, që është nutricionist i mirë. Nutricionist, Ja, po. asnjëherë, s'ka shkollë të krym. Na krejt çka kem 80% e trenerave në Kosovë janë kollin edhe fruthin, edhe dim trening. Përvoja bën të veten, muj me ditë trening, muj me bo diçka, po vallaj nuk muj me dhe ushqim. S'muj e bojmë. A din është keq çka po them, ndoshta dikon e prek, ka ndodhur që kom fol edhe më herët që në Jo, e ke emisione. thonë edhe po. Më kanë thonë, po do më na lon pa buk, po me qef i kisha lon edhe pa buk ata që e mashtrojnë. Është ku muj me ditën në qysh i ki ti metabolizmi jot qysh është. Unë s'di mi le, po desha mi lexu nëse ti e ki bo analizat edhe i ki bo ato për arsye se tash më ka ra edhe me fëmijë dhe më ka ra shumë analiza me pa krejt. Po prapë është nuk është e sigurt Nuk kurgjo. mundesh mi bo krahasim. No, asnjëherë. Këto janë mjekt. Unë nuk e di që shguxojnë me ap dietë online përmes një post, një femën më lyp trening online të unë edhe dietë. Ajo fotot i ka të editu me krejt në Instagram. Qysh m'ja apo në treningun? How? Qashtu që Seriozisht, po ju që shoni që në zhëmë e shë gabim. Do më thonë, ose ndodh të du me ushtru online, du me bo ato, i thëm hajde në fitness, çka të që mujmë të nimojmë, ku të vjen pasha Zotin, nuk e di cila është. Do më thonë, është dy bota të kundërta, e kjo të telashe. Është shumë telashe. E unë se di, unë s'po mujmë i ushtru dy veta njëjtën kohë, që 29 vjet merrna me qëtë punë. Dikush pi ushtron 10 veta online. Shans ka. Falë që unë na që nxeva të fol, po është o gabim se unë kom fëmijë vet. Njerëz kanë zore, njerëz kanë halle, nuk mundet për çfarë do smuje që vun na me ap një terapi. Veç në Kosovë është kjo. Me bo me jap djetë keqe në Amerikë shkon burg si për vrasje. Ti faktikisht pe vra njerin. E kjo është, sorry, që.